Unë jam Fuat Jonuzi, përfaqësues nënkryetar i Parlamentit Studentor pranë Universitetit Evropës Juglindore. Këtu për momentin jemi tek lagja e trimave, me fatkeqësi të madhe, domethënë dhe me keqardhje të thellë them për këtë ndodhi dhe shpresoj që më mos ndodhin, domethënë raste të tilla, për arsye se ngelen apo pasojnë trauma tek popullata civile. Ne si student, edhe pse jemi një pjesë e cila ndoshta na duan më shumë jetë financiare, mirë po me mundësitë tona duke parë të arsyeshme se ne nuk mund të jemi mirë përderisa vëllezërit dhe motrat tona nuk janë mirë, tentuam dhe morëm iniciativë që të bëjmë një aksion humanitar, ku fatmirësisht prej zemërgjërsisë së madhe të njerëzve, ato domethënë kontribuan edhe student, mirë po edhe njerëzit e thjeshtë, dhe sot i sjellim ato mjete të cilët domethënë pam deri këtu. Shpresoj që këto sado kudo të mund pak ta zbuten atë dhimbjen e tyre, dhe pse ndoshta kjo është vetëm një aspekt material, ndoshta aspekti moral është diçka tjetër edhe më i thellë. Mirë, po shpresoj që Zoti le të jetë ndihmës jonë dhe shpresoj që kjo situatë të kalojë dhe më mos përsëritet.